Një gjë. Ka mru, mra, ka mru jashtë në statiku, ka pret për mi dal mi qitë kari mi allan gojë, e keni jashtë ashtu. Ka mru ëmbe, kam pret mu mi allan kari në gojë, ati ka marrë dhe kush një në vetë mindin për fshirje bolesh. Po profe, ku je o legjend? Ku bando, ku je re Nëse bando? ke ju këtë, s'mu ke du, kurku. Po e të kam vlla, mandër, kam bërë një të Pila katër e parkingut. Ore, qa po beni, vlla? Sandra të mota bando e në aksel më shish në rëp. Bando e ka dalë mes. Pse mor? Ore, akoma, akoma po vazhdon kështu e vlla. Ja, akoma po vazhdojnë ashtu. Ore, bando, ore, bando. A bish, mi katru njerëz karin me dollarin, sa punë e keqe kur kur gatra karin, Jo, jo, ajo nuk duhet bërën, dakord jam e vlla. po. kur gatra karin me dollarin, ka shumë problem rap. Se do të më e marr mbrapa, ta ke me e shti në gojë. Elio me thonë drejtën, unë si më ta vra me ato lek i qujt hupme, tani jo në dorë, po 10 në dorë. Sa lek? Jo më jo bitcoin, apo flasim kriptomoneda. E vazhdu ka bonsh biznes mes në Dubai, tash me kripto, me zona. Jo, më për zotin po i kam pas luj kur doli ai Trump oficial A që ke pas hajduti është ai Emili, a ke pas hajduti është ai Emili i parkin, si si sa ju bën shqiptarëve me dagabel. A e keni punë re? Ma ku kam një telefon tjetër, bro, se kam një video. Pare që ja u tregoj tash unë juve. Kush është Milua? Milua i shqiptari jon, vllai jon. O Elio, jo, s'e besoj, unë sa të shkoj, sa të shkoj atë ke shifra si i kam ble, unë ti bllokoj direkt. Ose jo pres një Qa mi disi e sa në videoklip aty me ta, më qa disi, më ro kurva. Shokët e ti ka ju bojnë, ka ju bojnë video. Or kurva, shqiptarëve, or pederasta. Ka ju bojnë video shqiptarëve, o bish. Unë të pres shkoj ke lek. Po ku ka më të shirë gabel, si e një unë, si i bën video një shqiptari edhe shet në video, dhe me ka jo shpinë e barit e, e ka pe shet. Unë ja shirë jo gabelit. Po edhe, edhe, edhe njërë jem me kon ja shirë të bish, nuk shitet njërë gjashtë, po plak. Nino Fabio nga jem nga Dibra. Ka i bën video shqiptarëve, o bish, ashtu edhe me pas shok ai bëj shirë. O Paulin. Kleo s'not. Shive me vëmendja, profe. Shive kush është ai bëj shirë, se ja tregojnë ati. Shi si e kanë kap shqipen, ky motor shirë i zi? Më doli sot kjo vlla, po. Tani shifja profilin këtij, shifja profilin këtij rëpshimit, Gabelit, shifja profilin. Shifja, shifja të shih kush shumë Shifja ta shih kush shumë muzikë këtij. Korrekt. Ule pak më poshtë telefonin o bando që ta shikojmë E nesër. ka, Ti e shikon ka, dhe jotja, ka. po nesër shikojmë dot. E ka, Ule pak më poshtë. Videon. E ka fshi videon. I ka thonë Miloja me hek. E ka hek, e ka hek, e kom në story, shko shif në story. E ka fshin. Po hape çik, hap profilin tënd, na i trego story. E ka fshin pjesi thonë. Ha, e ka fshin, e fshin je. E ke të story janë. Videon. Shive. Shive? Po? Shive, kush është ky? Po atë e njoh, e kam parë. E Po. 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 Shqipa nga e kapin shqiptarët e ka e qesin me video. Këta janë shqipët tona. Dakor. Dakor. Këta janë shqiptarë, na jena shqiptarë pra. Si fu gabet të na e mua vëllezërit kanë qesin video. Si e ke emrin ka rajn, ka e rajn thik kokën thika. Pa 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 pa. E këti ka del ka bon. Aj, s'ka mo, gang! Marë byth, shqip, dari kur isha qa do, qa da video. Unë shmena. Ti më rre mua aty në videoklip me ta, tu të kap shqiptar, tu të nxjerr. Ku ka gabel, fiz shirë, Okej. që më qet mu vëllezërit mi jo bi shqiptar në për video, se unë ja shi motrën. Tjetë një gabel sërish në zonë tema, profesor. E të marrin shqiptarët e të shesin me video, unë ja shi rëp në pjedh. Nëse me njoh fare kush është ai djali huj. Vetëm se janë shqiptar, ka tall karën me mua, bie se i bie, ai i bie se ka tall karën me mua o profe. Se unë ti je nga Jamaica, okej? Jena dakord, ti je këtu. Unë ti bëm ti na shok, çes një gjë, të blej një gjë. Tani ti kur më shit mu shqiptar, në video, ka thonë që shtu unë të thëm ty, po prit më Jamaican më të shirë, të thëm një minutë për qif sharët. Sa janë rroca Po edhe ende. ti nuk e nxjerr dot një Jamaican, po të kesh një Jo, Jamaican nuk e shok. nxjerr, ja, se kam shok, kam respekt për shok të bish. Ndoshta i gabis, ja marrë gjë gjë, po nuk e shes në video unë. Qysh i na shok ti më respekton mu më shet racën teme poshtë, mo të shirë për në sekonda. Por pi motor, me sekonda ti numëroj, ti shirë. Ku ka më të shirë mu gabel se mi bë këtë E gjë. kallën se mund ta desh. Po na të bëni mu gang gang. Sa gang gang më tu shit shqiptarën shok këtu me video më rëpshim. Gang. Sa gang ti më të unë ta shi motrën ty o bish. Ju banda ju shi motrën tonë dhe juve. Jam i lashi për përsosur për ju. Unë nuk vim u djeg për ju në për paskota, po unë ju shi rëp, e dini shumë mirë. Anglia ka shumë gjëra që ka shumë probleme, bando. Ne e dim edhe kush ka ndenjur aty dhe ju që rrini aty e dim shumë mirë që Anglia funksionon, ka sa gjëra që nuk duhen bërë që aty Bish, tenen. o bish, po nuk ulet më gjaku jot më bish. Si do të jetë puna, unë jam ndoshta e zënë unë ti hajdut, unë jam hajdut, po nuk e ulim dot gjakun tonë o bish. Sa marrë më bu. Ai tjetri vjen, ai më të shirë tjetër thot kush e tu mapin pas kodit, e kam kuptuar, ka tul më. A keni Dashe, gjak follow. shqiptar më ju shif shamotën ju si boni të zona. Por pidha motre, thërni mendje se ju shifsha pse na flish flamurin, ju shifsha motre, na flish flamurin orë pshima. Na një flish flamurin orë fisqira. I po flish në Shqipëri, no ju shifsha rëp. Po të shifsha rëp, da do me vjell, vjellë vllajin tam, po vjellë po mos i me e shif para botës, po të shifsha atë motër. E vjellë, e? E gjë, bravo, ik, merr. Rëndësi ka vite apo është bërë dje, o çuna, ç'rëndësi ka se kur është bërë, o shok. Qa lidhje ka kur është bërë, e ka bërë dje, par dje apo mbi par dje. Ajo prish puna është e vjetra apo e re? Ah, okay, Nuk degenerohet shqiptar, jo çuna. O, 1000 2000 veta ashtu, mos ja shini motrën pjedhë vëlla. Ora, o hajduta s'moni di se në 2000 veta si kom shtu në gjysa për ju shtani dhe shtëpia bari, o çuna. Po nuk deni me ju bën shqiptarëve video ka i shetin nëpër internet, o vëlla. Mos ja shini motrën më çuna. Mos ja shkërdhani motrën se ka familje, ka vëlla, ka njerëz milet, mos ja shini E, motrën. bozi. Mos u bëni gjak shia komplet ora. Kam shumë shumë. Si jep rëndësi shumë, bro. A keni bolo, bish, i ka thënë një argjendarizë, thotë, i bini argjendarizë, ai në kardera. A boni video, dhe i ka një atë të argjendarizë, boni video. Po perandor. A keni bole? Ik në argjendari, kap një ato si shet argjendari, thuj, a më vllai, i mora këto, unë e shite me video, a ki bole? Është ka aty më të shifsha skutha muti. Po bësh një respekt. Më vjen shumë keq për atë djalin, për zotin, ai djali i ri e bish. Edhe i Ore. marr informacione se edhe e kanë dëmtu. O bandit, atë më gjë unë. E kishin dëmtu. Në vend, jo. o vlla, gjej sekond. Unë kam qenë 5 ditë shtëpi bari. Në vend të atij djalit nuk isha edhe unë, o vlla. Se unë kam qenë 5 ditë, e kupton? Aq duhet ore, për të qenë në vend të atij djalit një orë duhet të jesh shtëpi bari, mund të jesh në vend të atij, e kupton? Unë kam qenë vetë shtëpi bari, vlla. Edhe më dhem sa s'ka ku të vej, di si më vjen mua apo jo, sinqerisht e kam parë sot atë video me thënë drejtën. Edhe aq i natë ka ardhur sa nuk e ke iden. Rria e shikoja kështu se është gjuna, o vlla, se ai Tani duhet të shtëpi bari no, për të buk. E ndjek çfarë djalë kush e ka postu, she Milin aty në videoklip, ka bën gang gang gang. Mili. Pas ja si motrën ti dhe vlla. Ai mirë se më ka thonë live si thaj shtëpia bari, më ka thonë, po ka thonë si preku punëtor. Nuk e di e vlla, po kush ka qenë punëtor brenda në shtëpi bari e vlla, e ndjen shumë edhe e di shumë se çfarë do të thotë o bandit, e shumë Me shajt njëri tjetrin ju jeni të parët. Të parët, nuk ka mundësi gang jeni të parët ju. Ku jo bandit se vim aty. Ku jo bandit që tash me live hap. Ku jo bandit. Banditi i ka Ore, rrugë edhe orë po, fshi, ma, banditi ka të shira shumë, gazhak. Ty edhe kush dhe mrapa ty. Banditi vdes orë motorshira, banditi është djalë që më duket hala nuk e keni kuptu, po që ky banditi është djalë që vdes, del e vdek orë motorshira. Keni kuptoni. Se di, po, të mira nuk janë ato dhe shumë shumë gjynah për atë djali që ka qenë kushdo qoftë. Jo ai, po ka pasur raste të tjera bandit që kanë dalë këtu. Sandra, atë se dy din dita. Ty o Sandër, unë ti shi rëp ty o Sandër. Ma që marrë ka mu dita, Sandër, unë ti shi rëp ty o Sandër. Ty, me gjithë ditën tonë si e ke planifikon, me ardhë, ta shi motën ty dhe asaj ditë si dhe e ke planifikon ty. Të dyve bashkë. Ju shi motra të dyve bashkë. Ty e ditë se dhe atyne, e atyne, e tanë dhe qa jeni bashkë, banda se rrugë ka arë, jo ka dalë për ballë, tash u ka thonë ju shi rëp. Se më keni detyru, ju shi rëp. Kush, ma thoni, ko doni, mu më ja shi rëp, cilin doni? Folni me emër, me emër, që si më hakarin, mu ja shi rëp. Që doni internet, në jetë personale, ku doni? Se na keni ardhë manë të hunë, që jap ka na bani presion në votë. E di sa më dhamë zemra kur isha shqiptar në video, ish më shishin rëp të blek. Rëp më kop zemra bish, prej nati. Gjyna po gjitha ideale, pse, pse? Pse, valla? Edhe ata kujtojnë se jam marrë, e kam të tashi, kujtojnë se jam ka i bëjnë video atë idealit, e jam marrë pa djalin, nuk e marrë pa djalin, ose s'ka ç'a bën shpa djalin. Po është normale, nuk i ke të Jo, mo, jo, vlla, po, po nuk ka qa shuaj, jo, po nuk... Po blojnë vetën këta motorshima. Jo, ato. E normale se ai që do besh, se je një aty të vinë 10 10 që do besh, do besh karate me 10 vetë o çuna. Qa do në me të reguar? Kleve, futën e klevin apo se me klevin i kom të muhabete. Kthej dha. Po sa këtë më fare live ajo dish. E ke klevin live a? Jo, Arja. Ka ndru adresë o bandit, ka ndru adresë. Se kam në këtë adresën e re nuk e kam as unë. Po, o drejton për po ore, bën shaka sa bën live, ndoshta kena fjalë të keqe bish, po kur vin puna te te gjaku e t'ja shif shak nuk shitet gjaku e të bish. Ta na i bën ashtu, na turpnu, i na fllish, i na shajt. Ta na po jo me shit gjakun tonë o bish. Mos ja shini motrën, kur vin fundi o bish, njëri tjetrin e marrim, na mos ja shini motrën. Mu më gjithë ka profesorin Fabien, i shi motrën për këta. Unë ndoshta si du fare, ndoshta gatrona me ta, po kur vin puna te te Gabeli, unë ja shi rob Gabelit për profesorin e Fabien o bish. Qa është e muhabet? Unë ja shi motrën në pjellë, nuk, nuk e toleroj fare. Armiq me armik mi pas të dy. Te të hujtit unë ja shi motrën në për këta dy, gjithë kuj, që janë rracat e huja. Janë të mitër, orë motrën shima, qysh qysh. Gjë normale, se ç'a mendove ti? Se do ta shoh Fabin ka i bie Gabel me lan, unë ja shi motrën direkt me sekonda, o bish. Me sekonda. Me sekonda. Ku ka aty? Qa plas mu kari? O bandit ka Klevio Dubai, thënë çunat tu. Po mu nuk më del, unë nuk e kam Po, adresë. Kom kap, e kom kap atë tipin, ka vjellë o bish, unë ka ardhë me atë, ka, ka desh, ata tipin si kom bë, e kom rrehun me video, bish, ka ardhë aty ka vjellë o bish, ka ardhë me bon gol, ka pas sende me veti, thik, shpat, dhe i zhyt njërit për mua, e tjetër, e tjetër, nuk kom thonë vetëm ai, janë thonë 5 veta me ta, shata njerëz, shata shqiptar si kom kapun me video. Se nuk, nuk e di profi e ka pas atë video, jo. Edhe çaj, çaj kom bën, llam, të ka profi, një ka një. Tak, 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 i kom thonë ec tash. Me thik gati për gjujtje ai. Allah më qif sharat. Ka probleme Anglia, ka probleme shumë. E Pablo fitoi ai 4-1. O loku prej Tropoje. Rëpto profet kem të arrisun kë, kë memet e këtë trompi oficial 37 jam rregull dhe i bllokoj, po filloj tu hip nalt dhe i laj prap lirë. Ore akoma ti o vlla kur të vej 7 futin 47 tjetër. Pik. Po, të të morish më qef më herë, të të më hupish. Jo, re, nuk ka shans. Kur të vej 7 futin 40 tjetër o vlla. Fiks 40. Fiks 40 kur të vej 7. Jo, ja fusim të dinë të nu. Po. Të vetëm s'ma ma. Paktën Po, kur të vej 7 më merr në telefon o vlla, vajti 7 të. Shofish dhe ti dhe ti ëndrat paktën një vëshon. Për këtë betojmë, kur të vej 7 më bërë telefon, thoj profe vajti 7. Edhe do të fusim ai të Po veti do të morë në telefon. Do veje si do veje. 7 ajo do vej për 10 ditë.